Pas me do duhet të flasë zonja Ina Zhupa dhe pastaj përgatitet ministri Manja. Po? Okej. Okay. Atëherë fjalën e ka ministrja Ibrahimaj. Në fakt kam dy përgjigje. Të parën e kam për zotin Balla, që sigurisht unë marr angazhimin që të kalojmë të gjitha aktet në ligjore që shoqërohen me këtë ligj brenda afatit të përcaktuar nga kuvendi, pasi është detyra jonë që ta bëjmë këtë, dhe në fakt është angazhimi jonë që luftën kundër pastrimit të parave ta çojmë në një nivel tjetër dhe është detyra e qeverisë që të miratojë të gjithë aktet në ligjore. Sa i takon parafolses, në fakt unë dua të ritheksoj që kur flasim për fakte dhe kur flasim për aktualitet dhe kur flasim për ambientin në të cilin jetojmë, duhet të referohemi fakteve. Nuk mund të referohemi thjesht aludimeve. Përsa i përket gjendjes së ekonomisë, unë dua të theksoj që në tremujorin e dytë të këtij viti, ekonomia shqiptare u rrit dhe u rrit në të gjithë degët e saj. Industria u rrit me rreth 40%, ndërtimi u rrit me 41%, tregtia u rrit me 31%. Pra, sektorët kryesorë që ndikojnë në rritjen ekonomike të vendit u rritën në të njëjtin nivel afërsisht me ndërtimin. Është e pavërtetë që rritja ekonomike është e bazuar në ndërtim dhe është e pavërtetë që ndërtimi është i bazuar në para të pista. Janë institucione dhe institucione të cilat punojnë për të gjurmuar këtë fenomen, këtë dukuri, për ta luftuar këtë dukuri, dhe është angazhimi jonë që kjo dukuri të shkojë drejt reduktimit. Për sa i përket çështjes së jetesës dhe mbijetesës të emigrantëve dhe të emigracionit, të azil kërkuesve dhe jo azil kërkuesve, unë dua t'ju sugjeroj që të referoni shifrave zyrtare, ku niveli i emigracionit ka qenë dyfish më i lartë në periudhën që ju keni qeverisur. Pra, ju lutem të referohemi me shifrave dhe jo perceptimeve që shqiptarët po largohen se janë të pakënaqur. Shqiptarët, rritja e numrit të vendeve të punës në gjithë këto vite të qeverisjes tregon që ekonomia shqiptare po ecën dhe ekonomia familjare po ecën. Rritja e numrit të bizneseve që operojnë në vend, rritja e ardhurave të mbledhura prej tyre tregon që bizneset po ecin në drejtimin e duhur. Unë dua t'ju rikujtoj që dhe gjatë vitit të tmerrshëm të 2020-s, kur ne psuam gjitha të dëm nga pandemia, nga mbyllja, bizneset vijuan t'jen të hapura dhe numrit punësuarve u rekuperua në fund të këti viti. Dhe dua t'ju ritheksoj se falë mbështetjes dhe të politikave të qeveris, numri bizneseve të vogla u rrit gjatë këti viti. Pasi ne mendojmë për të përfshirë dhe për të bërë akte, ligje, aty ku vërtet më shumë ka nevojë. Përsa i përket, thash, numrin e vendeve të punës, më lejoj t'ju kujtoj që në fund të vitit 2013, numri i vendeve të punës ishte 478.187, ndërkohë që sot që flasim është 653.053. Ju lutem, referohu në shifrave. Faleminderit. Faleminderit, zonja ministra.